Rikonstruimi i qeverisë që pritet të bënd nga mesi i këtij viti mbetet një çështje hapur se kush nga ministrat pritet të shkarkohet për performancë të dobët në disa resore. Postet më të lakuara së fundmi janë të ministrit të drejtësisë Igor Fillkov dhe ministrit për politikë sociale, demografi dhe rini Fatmir Limani. Dhe vlen thonë se Fillkov mund të përfshihet në rikonstruim për shkak se më shumë po merret me tema etnike. Ministri i drejtësisë Igor Fillkov mund të jetë i përfshirë në rikonstruimin e qeverisë sepse me tema etnike po mundohet të mbulojë dështimin në punën e tij, duke problematizuar çështjen e kërkesës së studentëve shqiptar për provim të jurisprudencës në gjuhën shqipe. Sa i përket emrave të tjerë, deri në rikonstruimin e qeverisë ka ende kohë. I pyetur për këtë, Fillkov u përgjigj shkurt. Do poczekam edhe widzę. Kryetari i partisë NAM Maksim Dimitrievski deklaratat e përfaqësuesve të Vlenit i quan vetëm për pikë politike. Ai thotë se mbështet ministrin që e ka propozuar vetë në ekzekutiv si pjesë e koalicionit, duke mbajtur qëndrim partijak se Fillkov ka vepruar sipas ligjit për gjuhën shqipe. Od Fillkov работи согласно позитивните законски прописи во државата кои што се насила и се почитува и законот и уставот што се однесува до реконструкција на владата. Сега за сега таква најава немам од страна на мандатарот, тоа е негово право, инаку сите оние претходни субјективни изјави кои што беа дадени од страна на одредени мои колеги, градоначалници, лидери или представници на некои коалициони партнери ги сведувам на ниво на дневна политика и собирање на ефтини политички поени. Јас како председател на ЗНАМ сум задоволен од работата на ресорниот министер Филлков и тој ужива комплетно мојата поддршка. Благодарам. Kryeministri i rikonstruimin e ka paralajmëruar më së voni në muajin qershor. Sa i përket Fatmir Limanit, vetë kryetari i partisë së tij, Bilal Kasami, ka treguar se aktivistët janë të pakënaqur me komunikimin që kanë me të. Në rikonstruim pritet të përfshihen edhe ministrat e tjerë, ndërsa nuk përjashtohen edhe shkëmbim të ministrave në mes të partnerëve të koalicionit.